Një italian për stolin e Cooksit. Diego Longo do të marrë drejtimin e skuadrës me trajnerin që ka mbështetjen e presidentit Safet Gjici. Edhe pse 45-vjeçari nuk ka drejtuar kur një skuadrë në karrierë, optimizmi lidhet me punën e tij si asistenti të mirënjohurit Mikrea Luchescu të Dinamo e Kievit, apo edhe punat e arabët e Al Hilal dhe grekët e PAOK-u të Selanikut. Trajneri italian kanë biseduar dhe kanë rënë dakord me gjitha kushtet që ka kërkuar trajneri italian dhe unë besoj që shpejti mund ta prezantojnë dhe mund të fillojë dhe grumbullimi i skuadrës. Një trajner që realisht ka një përvojë dhe ka punuar me një trajner të madh dhe besoj që është një zgjidhje e mirë për Kuksin, natyrisht që do ta shikojmë se çfarë do jap për Kuksin. Pas sezonit të dështuar dhe pozicionimit në vendin e 6 në kampionat, tek Cooksi kanë objektivat e qarta. Synimi është rikthimi në garën për titull, ndërsa inaugurimi i stadiumit të ri në muajin shtator do të sigurojë mbështetjen e munguar për skuadrën. Do bëjmë një ekip mirë për të konkuruar denjësisht për kampionatin shqiptar. Di që gjithë ekipet janë forsuar, konkurenca do jetë shumë e madhe. Ajo që realisht ekipi ka nevojë të kthehet në Kukës. Brenda këtij muaji besoj që do vi dhe fusha dhe stola dhe do mbyllim stadiumin dhe të jetë i gatshëm për shtator kur filloj kampionati.